Dialogu si rrugë edukime. Mosha e adoleshencës është një periudhë shumë dinamike si për fëmijën dhe për prindin. Për shkak të ngarkesës së madhe emocionale që bart kjo periudhë, shpeshherë marrëdhënia prind-fëmijë has tensione, gjë që rëndon atmosferën mes tyre. Një mënyrë e rëndësishme e përmirësimit të marrëdhënies gjatë kësaj faze të fëmijës është prezenca e dialogut. Këtë metodë e kanë ndjekur të gjithë profetët në misionin e tyre dhe është një metodë e suksesshme me çdo njeri. Kur hapet dera e dialogut, të gjitha palët ndihen të vlerësuara dhe të mirë kuptuara. Profeti Ibrahim alayhiselam është shembull shumë i mirë i një prindi që hap derën e diskutimit dhe e përfshin fëmijën e tij edhe në vendimet më të mëdha. Edhe kur urdhërua të bëj kurban djalin e tij të vetëm, ai e shtroi për diskutim këtë çështje me birin e tij. O djali im, kam parëndër se duhet të të flijoj. Çfarë mendon ti? I biri i tha: O ati im, vepro ashtu siç e urdhëruar. Dasht Allahu, unë do t'jem i durueshëm.